Ushtria izraelite tha të mërkurën se ka nisur sulma ajrore në shkallë të gjerë që shënjestrojnë vendodhjen iraniane në kryeqytetin Teheran. Tensionet janë përshkallëzuar në të gjithë rajonin që kur SBA dhe Izraeli nisën sulmet në shkallë të gjerë ndaj Iranit të shtunën. Sipas komandantit të komandës qendrore të SBA-s Brett Cooper, mbi 50.000 trupa, 200 avion luftarak dhe 2 transportuese aeroplanësh po marrin pjesë në sulme. Forcat amerikane dhe izraelite kanë goditur gati 2.000 objektiva në të gjithë Iranin, duke përdorur më shumë se 2.000 municione që nga fillimi i fushatës. Ne gjithashtu përfundosim marinën iraniane, të gjithë marinën, deri më tani kemi shkatëruar 17 anije iraniane. Sipas ankesave të paraqitura në një organ mbikëqyrës amerikan, komandantët u kanë thënë anëtarëve të shërbimit amerikan në çdo deg të ushtrisë se lufta SBA-Izrael kundër Iranit ka për qëllim të shkaktojë fundin e kohërave biblike ose Armagedonin. Komandanti ynë na nxiti t'u thonim trupave tona se kjo ishte e gjitha pjesë e planit hyjnor të Zotit dhe ai ju referua konkretisht citimeve të shumta nga libri i zbulesës që i referohen Armagedonit dhe kthimit të afërt të Jezu Krishtit, tha një nën oficer në një ankesë me email të paraqitur në Fondacionin e Lirisë Fetare Ushtarake. Lufta që filloi të shtunën veç më po sjell pasojat e para ekonomike. Korpusi i Gardës Revolucionare Islamike të Iranit tha të hënën se ngushtica e Hormuzit është mbyllur për tranzit dhe paralajmëroi se anije që përpiqen të kalojnë do të sulmohen. Kjo ka bërë që çmimi i gazit evropian të rritet më shumë se 100%. Kryeministri spanjoll Pedro Sánchez paralajmëroi sot se sulmet e SBA-s dhe Izraelit ndaj Iranit rrezikojnë të shndrohen në një konflikt të zgjatur që mund të rrisë koston e jetesës në mbar botën dhe kërkoi respekt për të drejtat ndërkombëtare. Sánchez kërkoi që të gjithë palët e përfshira të japin fund dhunës. Ne jemi kundër kësaj katastrofe. Qeveritë duhet të jenë këtu për të përmirësuar jetën e njerëzve, jo për të përkeqësuar ato. Është e papranueshme që disa përdorin mjekullin e luftës për të fshehur dështimet e tyre dhe gjatë rrugës mbushin xhepat e të njëjtëve pak njerëz si gjithmonë. Të martën presidenti i SBA-s Donald Trump kërcënoi të ndërpres tregtinë me Spanjën duke e quajtur atë një aleat të tmerrshëm. Sánchez nuk përmendi drejt për drejt kërcënimet e Washingtonit kundër Spanjës, por tha ne nuk do të kemi frikë nga hakmarrja. Nga ana tjetër, ministri i jashtëm i Turqisë Hakan Fidan tha se strategjia e Iranit për të bombarduar të gjitha vendet e gjirit pa bërë dallime është një strategji jashtëzakonisht e gabuar. Ai tha se përpjekjet tashmë janë duke u bërë për të formuar një qendrim të përbashkët me disa vende, duke shtuar si rajon po punojmë për mënyrën se si të parandalojmë që situata të përkeqësohet.